Kthehemi sërish në 21 gradë. Faleminderit gjithë juve që vazhdoni të shoqëroheni edhe më tutje me neve. Ishim me mysafirin e parë Robert Berishën, patëm edhe blokun e parë të marketingut, ku patjetër zhvillosin me falendëruar shumë edhe Summer Zbin që na freskojnë çdo natë me birat e tyre shumë të shijshme që i kanë. Unë thash edhe në fillim të emisionit do të kemi shumë çka për pas mysafirit, do të kemi edhe lidhje direkte, do të kemi edhe storie të tjera. Është radha për kolegun tim i cili gjendet në Strug edhe sonte. Gjente? Po Vlerona, përshëndetje për të gjithë ata që po na shikojnë, përshëndetje edhe për ty. Gjente e bo shumë i famshëm Kosovë. Pse? Apo më përmend ai vajzë? Po më shkruajnë shumë shoqet mi, apo më thonë kush është ai djali që e ki koleg. Edhe ti kur qysh me më tregu mu, asnjëherë. Që se si jemi një gjatë në ditës, thash tregoj sot. Unë i tregova që vllahun e ki ma të mirë se ti. Pritëm se jam të arë Prishtinë. Bukuria o punë shije? Urdhna? Edhe është fazë kaluse jetës? Okej. Bukuria, thaj që vllahun e ka ma të bukur, ama kjo ka të bëjë se bukuria është punë shije. Po, arsyetoje veten ti sa dush, hajt. Tregon pak për mysafirin sonte. Po, afërme e kam Sef Durën, ma gjithë të mirë, po e kam dhe një këngëtare të re të Maqedonisë, e cila ka bu bashkëpunim faktikisht me Sef Durën, Lorena. Përshëndetje dhe mirë se ardhat. Përshëndetje, mirë si gjitha. Lorena? Përshëndetje. Përshëndetje dhe Prishtinën. Pikërisht Lorena, Sefi ka një përshëndetje për ty. Po Lorena, unë 3 minuta gjindëm me shtëpi nga studiorët e televizionit një sene. Por unë zgjodha sot Strugën, e di pse? Vetëm nga që trafiku shumë i madh në Prishtinë, rrëmuj shumë i madhe dhe sonte me kënaqësi erdhën në Strugë. Po kishe ardhur në kohë bre, mas të qatë qofer. Po kishe ardhur në kohë, po thërë? Ishte një shaka. Po kuptojmë, vjen mirë për mysafirët. A qenën e kanë të tillë Vlerona dhe gjindem... Mës mi merë kreti. Okej, Vlerona po vazhdoj me intervistën që e ka me Sefën dhe Lorena. Para pak, faktikisht një muaj i kam bon nga lasimi i këngës Knaçu, dhe ka arrit çukshmëri për 1.500.000 viewsave në YouTube. Lorena ka faktikisht debutimin e saj me këtë këngë, ndërsa Sefi, pse përzgjodhet Lorena dhe si lindi gjithçka deri te ky projekt? Po, këtë këngë fillova të realizoj në studion e Ardian Kastratit në Shkup, ka 12 vite punoj me ta, dhe me autorin e tekstit Besim Bunjaku. Dhe kur e pash që kjo këngë do t'ishte realizu shumë mirë me një bashkëpunim, me një duet, atëherë unë desha nga Ardiani, kërkoha nga Ardiani që të gjen një vajzë, një gotë që din të këndon bukur dhe që nuk nifet në publik. E propozoj Lorenën dhe me kënaqësi e pranova nga që pash talentin e saj. Dhe unë shpresoj që e kemi qëllu më këtë këngë, është dalë një bashkëpunim i qëllu. Po nga nga tjetër Lorena më trego kështut, kur more telefonatën që Sef Duraj do të realizoj një këngë me ty, ti t'jesh pjesë e kësaj këngë, kur e dëgjove këngë çfarë mendove? Momentin kur e mora telefonatën, nuk disha qysh me reagu, shkaku se stili jam është shumë ndryshe, afër stilit Sefës, edhe thash se mos më konë guximtare. Edhe thash okej, shkova ndëgjova këngën më pëlqej tepër. Edhe seriozisht me tregu s'kom prit çka më dal çka çmir. Po. Me që jemi te kënga, se më trego kështu. Kush faktikisht tekstin kush e bëri, videoklipin kush e bëri, ku xhiruan skenat? Teksti është realizuar nga Besim Bunjaku, një autor shumë i mirë nga Prishtina, ndërsa është realizuar në studion e Ardian Kastratit në Shkup, me videoklip të studio Bag, i cili gjendet në Gjilan,
Janë bas skenat janë xhiru gjatë Bregdetit të Jugut, duke nisë nga Durrësi deri poshtë në Dhërmi, në Sarandë, Vlorë, gjitha të qytetet bregdetar të Jugut, sepse është një perlë e bukur e Bregdetit shqiptar, dhe ne vendosëm që në atë pjesë të xhirojmë, mirë po jo si të gjithë që po realizojnë gjithë në breg të detit, në rane, sepse valla jo më duket ka kalu pak në monotoni, çdo videoklip verës që është realizuar vetëm s'ka deti, ne mendojmë pak më ndryshe që patjetër që të jetë një klip veror, të duket gjithë pamja e Bregdetit, mirë po jo të ndalësh dhe të xhirohesh në një vend. Edhe mendoj që kemi arritur qëllimin, ka dalë një videoklip i thjeshtë, i lezetshëm, por bukur. Lorena, 1.500.000 views, çfarë domethënie kanë për ty si këngë të parë? Si këngë të parë ka shumë domethënie, se normal, sa më shumë veta që e shohin, që më shumë veta më njohin, edhe kanë me pa një artiste të re, sidomos Maqedonia që ka pak mungesë të artistëve, edhe s'po di unë jam shumë e kënaqur. Cilat janë komentet që ke marrë nga publiku? Tash Çka kishe me veshu faktikisht? Kisha veçu që ka pas komente që të kam pranu këngën, shkaku se janë dy stile shumë ndryshme. Do me thonë, ka mujtë edhe mos me funksionu edhe qaq mirë, ama jena mundu shumë me pru këngën me një pikë të përbashkët, mi vot, që thonë, dy bota mi bashkan gjitë, dhe ka pas tepër shumë komentet mira. A i ke pri që kemi bo 1.500.000? Sinqerisht, për kohë shkurt jo, ama Për një kohë ka shkurt që unë shpresoj që kjo do të vazhdon, nuk do të ndalet. Po, një muj është, 1.500.000 është numër i madh. Për Sefa ndoshta që ka shumë vite karrierë, nuk don të thotë edhe shumë atë që ka qenë vetëm si t'ju ofron fansave vetë dhe publikut dhe vetë muzikë, përsa për Lorenën si fillestare ka të bëj shumë. Sefa, çka po na flet diçka tjetër? Si e ke agjendën? Agenda është si zakonisht gjatë verës gjithmonë jemi me angazhime të përditshme. Këtë verë unë më shumë jam marrë me darsma, kam pronotuar me darsmat qysh se para një viti 6 muaje, kështu që tani çdo ditë filloj me darsma. Me mbrëmjet, verës? Këtë verë unë kam mendu këtë ndryshe, nga që unë zakonisht jam marrë gjithmonë me plazhe, më shumë me Durrës apo me Ulqin. Jo, unë këtë verë kam pak më ndryshe, nga që mendoha që do të vjen ndoshta një periudhë, nga që gjenerata gjithmonë në ndronë, dhe ndoshta do të vjen një periudhë kur ti do të bësh i tepër ndoshta me një vend gjithmonë në plazhet e Durrësit apo të Ulqinit, dhe mendoha me kohë që gradualisht të merrem me darsma, që mos të ngele 5-6 vite me një vend dhe pastaj ty të harrojnë njerëzit edhe nuk të ftojnë në darsma, sepse kështu ka qenë 5-6 vite kur kam munduar në Durrës, gjithë më thëshin jo se Sefa nuk në ndarsëm, edhe unë e mendova, 2 vitet e fundit kam filluar gradualisht të kthehem pak nga darsmat, pak nga mbrëmjet. Tani kam vendosur që këtë verë të jem vetëm me darsma. Maqedoni, Kosovë, Shqipëri, gjithandej. Po, gjithandej. Po. Nërsa nga ana tjetër ka Lorena shumë bukur po dukesh. faleminderit. Lorena, ma merr mendja që shumë nga janë tash ta kanë zili, a ki dashur? Jo. Ma kanë zili faktikisht mu që me ty. A ki të dashur? Nashta. Ndoshta. Jo, s'kam. Ski, cili është mashkull ideal? Me patikat kuqe, me farmerkat teket? Edhe me xhemper. Edhe me xhemper. Po. Vlerona, po ndëgjojme. Po dëgjoj, isha duke dëgju këtë bisedën e lezetshme të fundit. Po të pëlqen Lorena? Ku sa ferë nuk më dalin. Po pse, është e bukur, vajza bukur është. Okej, pas ka dashur, a tha ndoshta m'duket. Jo, tha, ma në fond tha jo. U vendos. Okej, po Sefa s'foli shumë për jetën e ti private, pyte pak. Vlerona, ke ndonjë pyetje ti? Për jetën e ti private, okej. Sefa, Vlerona tash të po... Vleron fakt, hajt me pyete ti, Sefa për jetën private, se unë i pës vajzat, më më zdaj që i pës edhe djemë. Po cili është statusi i ti, se sinqerisht nuk e di. Vlerona më thotë sinqerisht, nuk e di cilë është statusi i Sefas. Statusin, jam i martuar, kam 2 djemë, edhe 2 shkojnë në shkollë, janë rritur, për mashallah, kështu që kjo është statusin, i martuar me 2 djemë. A, e kuptove Vleron? Po, na është gjeloze bashkëshortja e Sefës me qenë se ai ka mbrëmje, dasma.
Edhe nuk i bjen ndoshta shumë me qëndru në shpe. Po. A është bashkëshortja jute xheloze, pasi që ke shumë mbrëmje, ke shumë dasma dhe nuk vjesh në periudhë gjatë me nejtë në shtëpi? Pse ka ndonjë femër që si xheloze? Ka. Është xhelozi e shnosh, është xhelozi e shnosh. Deve të kuptojnë edhe është tërkrahja jute. Po, patjetër. Sa ka gjithë tërkrahja jetën. faktikisht gjithë karrierën? Rregullisht. Nga dita e parë. Okej. E kuptove Bleron. Unë për shembull ti shka në krye martuar nëse jam xheloz për atë. Tani kam përkrahjen edhe më të madhe nga djemt, nga çuna. Ti je shumë xheloz Genti, po nuk don me tregu. Okej Blerona. Kjo ishte intervista ime me Sefan dhe me Lorenën. Ma mërmenja që u pëlqeu. Po, interesante, ndoshta a ka ndonjë plan për këngë të dytë vajza, me qenë se Sefa sigurisht i ka planet e veta? Po, Lorena dhe për fund, Blerona po pyet cilat janë planet e tua. Ndonjë këngë të dytë së shpejti, kur planifikon të nxjerrësh ndonjë projekt të radhës? Shumë shpejt, shpresoj, se kum pas gati, mirë po kur e puna bashkëpunimit, mu do pak ma shumë interesante dhe vendosa që me lonë projektet e mija pak për ma vonë. Ku pikërisht? Po tash se Deri di, fund vitit, garant po, çfarë këngë? Zbavice. Me këtë zbavicet në kuptohet shumë, je atraktive, din me vallëzu mirë. E dite ma mire. Çfarë skena ka me pasën ky videoklip? Se A di, pas në sen interesant për shikues të meshkuj? se di, Kemi ofru në sen interesante? Pse se dhe? top sekret. Pari sekret. Ka, diçka, Gente. diçka. Jo, ka me, shpresoj që s'ka mu kone edhe qaq. Urdha. Po ftoje qikën për një pije, bol mo. Është atyre imja, Blerona. E di, pak ajgore. Faleminderit shumë që treve edhe për këtë lidhje sonte. Po. Faleminderit shumë, ndoshta kanë diçka për fund për të shtuar Sefa dhe Lorena. Ju përshëndet gjithë aty që jeni në studio, por edhe gjithë televizionistët e radio televizorit Listinë. Përshëndetin nga Struga e bukur. Lorena? Përshëndetje gjithëve, knaqë sonte. Po, knaqë sot e Blerona. Edhe për të puthjet dhe për të gjithë shikuesit e radio televizionit Listinë, programin 21 gradë. Faleminderit, knaqë ti Genti sonte. Faleminderit për këtë lidhje. Tung.